kam dhe një thirrje për kompanitë e telefonisë celulare në Shqipëri, të ndjekin rrugën e homologëve të vetë siç po ndodh në Itali. Ka minuta falas, ka gigabajt falas, ka internet falas në shtetin e Italisë, të bëhet edhe në Shqipëri, ë? Sepse ne i kemi ofertat më të shtrenjta se në Itali, paguaj më shumë se në Itali dhe në Greqi, ndërkohë që nuk na jepet asgjë në këtë situatë. Çfarë ka një kompani celulare që të fal disa gigabajt internet në për qytetarët shqiptar? Këto pra, doni të jemi solidar. Këto janë masat që duhen merrë.